që ka bërë kundër UÇK-s. Domethënë ndërtimin e imazhit të keq, ndërtimin e dyqysh e njerëzve që po duhen me shtu numrat me bukret kjo është. Serbia e ka rrit numrin e veteranëve, numrin e veteranëve kanë rrit. Komandantët, mos pori na nuk e dim, shiqo tash, a pishë ku po e mbërvejm. Po po, batajën për gjë sa di. Unë nuk e di mas pori unë kur thëm dikush nuk ka veteran. Unë dalë thëm Besnik Tahiri o shkru veteran. Mirë, po ky zotnia u konë në Bloc dhe gjatë luftës ka qenë Bogovin. Ja, tu kam qenë, në fshni fshat, në Tetov. Është bo kjo tem, shumë e madhe do të thot, shumë po bo, une kur po thëm, për nuk po... Po ta i kanë nëshkru. Ma keq interpretove, nuk po thëm, unë që Serbi narrativin kundër luftës, jo kundër veteranëve kundër luftës, kundër vlerave tona, unë mendoj që është i sponsorizuar në Serbi. S'ka diskutim. Kjo është më kjo e masa nej. A ka gabime? Ka gabime. A duhet me i prek, a duhet me i sulmu veteranët që në traje shumë? Po. A i di unë e jo. Ata që si po thujnë në traje shumë, a bom vlopën e kalzu listat, kush është me dollë me thonë dikush, me dollë me qitë, na i faqën, me onë, qita nuk janë. Po nuk po ka veç pëtët numër i mamë. Ku e dim na? Dëshëron t'i pastre listat, kryeministri Kurti ka thënë që kusht për gjetur një zgjidhje është pastrimi i listave. Lëgjom, ma gjuna se me e trajtu sot si temën kryesore punën e veteranve, unë, ju gjuna, në kuptimin gjuna, është e dhimshme do të të kurren diskursi publik në cilën tem, të po qëfar tema kena në unën tjetër. Jemi të full për 30.000 njerës, që të kjenë në salari në listën e pagave, listën e pensionit që është. Por qëta jem të full? Këtë që kjo zhurën bëhet për 30.000 njerës të cilët në qëfëse së të kjen konë, diku njën konë afër luftës. Menoj që është gabim, është edhe diskursin politik, sa të gjiko gabim, është gabim mi apru punën me pru veteranin të kuvendi. Unë mendoj që përshau, që kisha bonit që akon kryeministër? Unë i kisha thonë, jo një 4-5 veteran grupë parlamentar shumë në zëtë dhe të vendosjes. Ju kësha dhonë sa tu special, me mandat, me vendim, të folni, të bashkë bisedoni, me veteran, deri sa të vim, të një marveshje. Po jo përse, unë e së pranoj, së thëmë që kjo është, ju e një opozita, po do një me ndërtu në ratim, nuk është ashtu, e masisko ka ashtu, masisko ka për veteran, pëse brezot një e për menën nënë. A ti për më kalëzojnë mu që ka është plonë, më falë, unë për që temë jam profesor për ta. Për e më falë, e je ka modesti, unë jam për me jam profesor për politika publike. A, thakë shë për veteranës. Jo, për politika publike, dhe unë e di që ka e në ligjet, i di dhe të nene që shë funksionojnë. Jo më qenë qeverin, në disa funksione. Në që ofë që s'ko ka për veteranë, pëse i për me në veteranë? Është logikë. Për t'i largun nga, e qartë, për t'i largun nga benefit. Kur të rëshqe, bjën dëmonë me jekë. Për t'i mbatër me njësën e shalatarë. Prej lidhje, me jekë, prej barazveshmëri, së pokës minimale. Dhe ma mirë është me thona, për ju jekëm se s'kem. Ata veteranë të kamon jetën, e s'pë japë. A e nëzisni që të vazhdojmë protestat, për t'i kërkuar drejta të tyre? Ne si grupë parlamentar, edhe unë si, dhe si grupi do t'a bëjë se cilin do të punoj me format më të mund shme që i kam dorë. Së pari kam bo 2 amandamente, këto 2 amandamente do t'i dërgoj të këministri i finansav, të kryeministri, do t'i kërkoj takim e ta, për me diskutu më argumentu, kësha pos dëshirë me i posu studio në herë, pa ta s'dori në studio. Njësër. Shkoj në asë në studio, e thyrë në gjithë ditë. Balafasim i qesë. Dëmë, kësha pos që me balafat, që mi thonë, a i qelëm pak shtu libra, a i shyrëm 3 ligjet, a më tregon tash, pse është që të që kjo veterani? A është ma i rënsishëm kënen, në aspektin juridik, a fusnota këto? Në qofë se pëthu nuk është veterani, pse e keqit? Po dalin në televizion, dhe... Masa nej, është problem të gjemë se... Në konsumoj neve pushtetin 20 vjetë, në më thonë, PDK-n, LDK-n... Si një kanë, jo, një 10 vjetë në opozitin një kanë. Jo, na kem qenë në opozit, por na hangrëm se, më falë, në të të pomendoj, ne ishëm me ponin, Po që aty e keni angrë masu dhe vërtet. Dhe thot, aty ne e murëm këtë etiketën në gjemë edhe aty dhe murë në unveshën. Tash nuk po, kështë kur vlasim për shumë për qeverisën e aleancës, unë ju thëmë, shpesh kemë debatë, i thëmë, a bon me ditë qëfar, a bon me kalu vish një dëmë që e këna bu Kosovës. Aleanca? Vish një. A ma gjenë një dëmë.
ai studi në alë... Vesh një dom. Përvesh që ka rritë rogën vetës, kërëministri Aratina e Ndëvëdimin e... Po, qëfar domi është që ka rritë rogën vetës? Po, që të Kosovë, që ka marrë një një vëse... E ku e ku që pagun... A e këna marrë në përpal? Ku që pagun kërëministrit? 600 prokurorë në gjykatësi marrin rogat me qatë vendet. Duke përfshirë edhe kërëministri Aratina që ka rritë vetës prej 1500 edhe punëve të branshme, jënë themelu për aliancës, që në baza e një shteti. Standardet për Kosovën, edhe hapja e statusit final, jënë bo për aliancës. Në kohët aliancës, jënë bo kretë e ligjet. Në kohën e Ramushit, në parasë në Hagë, e ka marë sot, e ka marë ftesën, nesër hyp në aeroplan u shku në Hagë. Dy proceset, tri proceset gjysore e kena fitu vetë, bre. Sot, njerëzit, unë e kam dëshirë që shteti i mbronë. Na kem qenë gjem tre veta Ahmeti Sufi, unë im kom përgjes për komunikim, dhe dy tre vetë në parti që kem punue me ekipi mbrojtjes, që thujnë, apë edhin që deli ekipi mbrojtjes. Qëta kemi qenë ekipi mbrojtjes, edhe ka qenë avokat tonë edhe Mike Rorelli. Edhe ka pasë një fond. Po edhe fundi të mos kena, edhe na kam bukë barë, që edhe që ka ta shpetën publikisht, mos me konë shqiptaro Amerikanët, so por qëtu qytetort, por do biznesmenat që kanë dhonë, i kom dhonë qika, nështë e kanë dhonë, po shumën, shqiptarë Amerikanë të kanë dhonë. Herë Baraktari. Shqiptarë Amerikanë shumë, tash nuk i di krejtë se kanë shku, po përdo. Pa e shë lider. Tek qeverisja e fundit, këshyre. Me këni falë, veç këshyre. Kompanive të ujë, 60 milion e euro, jam këni falë, por, zët, jam këni falë, por. Tash, shqe, tash, one, përsham me qëtat ujët. Pa. Vesh pëse ju ka tek, kryeministri Taradina ja ka falë. Me qëtat ujët, mund vjen kesh pe tyre. Që asnjoni për asni fabrike nuk e ka guximin, me thonë një fjallë, a i kena lyp, a kena mora, a kena përfitun, a zvotas në e kanë qitë. Dë garantoj me jetë, ja ka bo la moshë Radini se ka thonë, ju nërë kam bankrëtum, shkum poshtë, na u kam ledhë për 20 vjetë, edhe a mundi me marë një vendim shkum poshtë. Psa, mësëm ka votu muë, as nuk e di ku shë pronori Rëgovës, as ku shë pronori Desë, as i mështi përmeni lenë që i blenë shpe. Po na shanu nuk ka thonë zoti Aradina i pia fali burgjet se të na votën. Kur njët, jo, veç pak. Na shanu si ka thonë. Kur njët nuk e konë gjanë një deklarim e bo, me thonë kem